i kemi përmëndër dhe e tjerë. I pash pak grafikët, edhe mund të nëndimoj po, regjia pak me grafikët, po, në statistika rezulton që numëri aksidenteve në Shqipëri po, nga vidi në vit është tullur po, me përshindje. Po, me gjitha të, përshindje numën e vdekjeve, përshyre, si po me patentuar. gjitha të arsyet për aksidentet nuk i pash dhe nuk i pash të pasqyruara. Në qofë se arsyet për aksidentet në përgjisime që farë japim ne në edicionet informative, në fund thonë, as një nuk thonë ishte faj rrugës apo faj dikuj tjetër, po ishte faj drejtuesit të mjetit. Atere, si ka mundësi që u dhe Gjermanët me këto statistika, kur pjesa më e madhe aksidenteve kemi... në Shqipëri, me gjithse anullur në numër, duhet jenë rritur besoj arsyet që fajsojnë drituisit e mjetëve për këto aksidente. Jo, edhe këtu kemi një lajmë mirë që aksidente të shkaktuara nga selja drituisit mjetëve që është në përgjësi një prej Uh, konstatimeve më të leta, në këptim më të provushme nga anaj policisë dhe ekspertëve në moment, mm -hmm. pra flasim për aksidentet që janë të sigurta, të atë verifikure që janë nga dritusim jetit, kemi një rënje me 14.8% për shumë në krasime 2018 metën, apo 8.9% me 2019 metën. E kuptoj po. Do të thotë shumë e po. rëndësishme, nga numri totali aksidenteve, ato të shkaktuara të provuara për fajnë e dritusave të mjetit, që provon këtu punën e automotorizimit, testimin, kualifikimin, besu e shërbimit, pra patentën shqiptare, atë që ata duan të shojnë. Dhe ata, duke parë gjithë të shqifra dhe ju them, është, po ju them që jam këtu tani se unë jam direktor për rejtë një institucion, patenta edhe ta themi shqipfare, patenta mund shqitan edhe në vëndet bashkimit e Europian, patenta mund shqitan edhe në vëndet të cilat ne nuk na imaginon, më ndja se mund të ndodhi pra... Me po këtë temi, po më thua që dhe në Shqipëri mund të shqitë po në, në koha, koha, patenta. Jo, unë po e them të gjë, që që kur e them të gjë naturisht për vëndet tjera, nuk diskutohet, pra në informacionin që në ndaj, me homologët tanë, në atë që ne shojmë sot në botë, ne kemi qënë vëndet tjera kemi jetuar, ne kemi miqë, shok. pra gjithë pjesa e këtëre vëndeve nuk diskutohet që përbalën me fenomenin e një patente me mike, një patente me një dhënje pa meri. Me thënë, në qëfa nivele shë kemi në këtë, këtë loj patente, sot? Tani, unë këtu do dalin të kato që kemi bërë, pra qëfa si erdhen nga një, më falë dhe këtë ta them, nga një rumpal në kuptimin po, ku ishim, edinte, edinte dhe, dhe ku kemi si erdhen dhe këtu, pse e preka këtë gjithë, sepse nuk diskutohet që nuk kam lojtur mënë që tem që ne jemi absolutisht në këtë moment që po flasim 100% puritan dhe virgjë në, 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 shohim, në, shohim të virgjër si në këtë lojë. Ti shojmë gjëra si janë, dhe me thënë. Ne kemi bërë për këtë përmishësim dhe, dhe se po, sot e kemi problemin në këto nivele. Do t'ju ju theme dhe arsyet sepse shqiptarët, pra bashkëtarët tanë, kanë qënë në vite të largët me mësimin, me dëshirën për të mësuar, me besimin për të mësuar, me uh, idenë se po të mësonin diçka, uh, nuk do të ju haku sepse ka qënë. Dhe këtu ta kaloj që mos nga trojmë argumentet, pra ju thash, fenomenet tila ka, ka dhe në vëndët bashkimin Europian. Ka në Greqi, ka në Itali, ne në ka në Fransë. Në në shfar nivelli kemi më, sot, në krasime si më, kemi pasur në parë. Më lini, më lini par. dhe dalë, vula që i vjet një bashkëpunim, një marveshe, një, si me thënë, zyrë të një të një njohje totale, deri dhe me konvertim, është shumë e rëndësishme të atheksojmë të gjithë, pra është edhe konvertimi i gjdo patente shqiptare në Gjermani, automatikisht. Pra, vula vjetë kur shikon të tre këto komponentë që unë përmënda, ku e fundit, naturisht, është pjesa e uh, statistikës zyrtare të aksidenteve që ka shumë rëndësi. Të kuptova. Tani, vim të kë vëndion. Deri para pak vitesh, në vitin 2017 dhe 2018, neve kishim uh, dhe u të të iqnim, 1199 fjalit turp nga testion. Këtu e në gjithë gjëre që, që ne jemi, jemi dashtë mërëmi me to dhe nuk kemi turp të temi, duhet të temi, duhet të pranojmë. Pa këto aksione, ne nuk do të ishim Ka që të besuar sot në bashkimin e Europian për patentet?